Përshëndetje të nderuar teleshikues, po japim edicionin e lajmeve në televizionin 4+. Tirana sot kishte fatin të priste krerët e vënde vantare të bashkimit evropian në samitin e radhës për erë të parë jashtë teritorit të vëndeve të blokut. Liderët e bashkimit evropian konfirmuar rëndësin që ka Ballkani Perëndimor si një rajon me një perspektiv të qartë evropiane. Zhvillohet sot në Tiran samiti Bashkimi Evropian Ballkani Perëndimor. Zyra e shtypit e Komisionit Evropian e përshkroi takimin si një mundësi për të rikonfirmuar rëndësinë e madhe të partneritetit strategjik mes Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor, këtij rajoni me një perspektivë të qartë evropiane. Liderët e blokut takohen me homologët e tyre nga 6 vendet e Ballkanit Perëndimor: Shqipëria, Bosnjë-Hercegovina, Kosova, Malezi, Maqedonia e Veriut dhe Serbia. Samiti konsiderohet i rëndësishëm për një arsye madhore, është hera e parë që një takim i tillë mes Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor mbahet jashtë Bllokut Evropian. Dy janë qëllimet kryesore të këtij eventi: mbajtja e një fronti të bashkuar dhe shmangja e devijimeve. Kjo në një kohë kur ky vit është shënjuar nga disa precedent jo të mirë në këtë drejtim. Samiti i fundit i mbajtur në Brdo të Slovenisë vjeshtën e vitit 2021 u dominua nga përplasje e mospajtimi nëse deklarata finale duhet të përfshinte fjalën zgjerim. Kjo për shkak se disa prej anëtarëve të Bashkimit Evropian aso kohë e kishin me dyshim idenë e shtrirjes së Unionit. Lufta e Ukrainës me sa duket e ka ndryshuar deri në një farmase optikën lidhur me Ballkanin Perëndimor, i cili tani duket se po gëzon një tjetër fokus të Bashkimit Evropian dhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Të dhëna deri tani tregojnë se samiti i Tiranës do të shkojë më mirë. Së pari takimi do të mbahet vetëm gjysmë dite, çka nënkupton më pak kohë për mospajtime. Së dyti, draft dokumenti që ka parë komisioni për të cilin kanë punuar 27 vendet antare javët e fundit, është optimist dhe jo shumë kritik për 6 vendet e Ballkanit Perëndimor. Për gjatë verës u zhbllokua nyja e mospajtimit mes Bullgarisë dhe Maqedonisë së Veriut dhe tani, sipas draft dokumentit, zyrtarët evropian pritet të konfirmojnë se Bashkimi Evropian është plotësisht i përkushtuar për perspektivën e Ballkanit Perëndimor rreth antarësimit në BE dhe pritet të bëhet thirrje për përshpejtim të procesit të zgjerimit. Në këtë dokument përfshihet edhe fjala zgjerim. Për më shumë, në këtë samit pritet të shmangen temat që shkaktojnë ndasi, siç është refuzimi i vazhdueshëm i Serbisë për t'i vendosur sanksione Rusisë për luftën e nisur në Ukrainë. Ndërsa po ecë së bashku me Zotin Meta dhe protestuesit e tjerë, lideri i opozitës Berisha u godit nga një person me emrin Gentian Shehu. Në qas dhunuesi mori resto nga protestuesit, ndërsa Zoti Berisha rikonfirmoi vazhdimin e protestës. Një person i identifikuar me emrin Gentian Shehu sulmoi ditën e sotme papritur ish-kryeministrin Sali Berisha, ndërsa kishte dalë nga selia e Partisë dhe po ecte së bashku me ish-presidentin Ilir Meta, drejt bulevardit qendror të Tiranës ku po organizohet një protest kundër kryeministrit Edi Rama. Agresori ju afrua dhe e goditi me grush në fytyrë. Goditja duket se ishte e fortë dhe Zoti Berisha u lëkund paksa duke humbur ekuilibrin. Ndërsa Shehu u bllokua menjëherë nga rojet e ish-kryeministrit dhe përkrahësit e tjerë të opozitës që gjendeshin aty, të cilët reaguan në mënyrë të dhunshme ndaj tij. Më pas ai u mor nga forcat e policisë. Mbetet ende të paqarta motivet e sulmit ndaj Zotit Berisha, i cili pak minuta pas goditjes u ngris dhe vijoi të ecte. Ndonse në fytyrën e tij ishin të dukshme shenjat e goditjes dhe pjesë të përgjakura në anën e djathtë të faqes. Zoti Berisha u ngjit më pas për të përshëndetur manifestuesit nga podumi lëvizjes i improvisuar në urën e bulevardit qendror, aty ku policia ka vendosur bariera hekuri, pjesë e perimetrit të sigurisë, të ngritur për të garantuar mbarëvajtjen e takimit të nivelit të lartë Bashkim Evropian Ballkani Perëndimor, i cili ka nisur sot paradite. Protesta e opozitës, siç ka njoftuar më herë drejtuesit e saj, synon të dëshmojë përpara udhëheqësve evropian. Si në Shqipëri, vlerat evropiane dhe demokratike janë më të kërcënuara nga kryeministri Edi Rama dhe qeveria e ti. Çmimi naftës në vendin ton akoma nuk është stabilizuar. Ndërsa fqinjët tan e ulin çmimin për çdo liter, bordi i transparencës tek ne vetëm transparencë nuk bën. Ndërsa nafta në tregjet botërore po bie në nivelet më të ulta që nga muaji i shkurt i këtij viti, në Shqipëri funksioni i bordit të transparencës duket gjithnjë e më i pavlerë dhe më i dëmshëm për konsumatorët. Në dy javët e fundit bordi ka dëshmuar se mlidhet jashtë orarit zyrtar, ndërkohë në fundjavë teksa Maqedonia e Veriut e uli edhe më tej me 4 lekë çmimin e naftës, bordi bëri dy lëvizje të njëpasqyeshme duke e rritur në një total prej 3 lekësh. Sipas ekspertëve, bordi po dëmton qytetarët me çmimet më të larta të naftës në rajon. Bordi duhet të kthehet në
një end regulator të përbërë nga profesionist që vare nga kuvendi i Shqipërisë. Momentalisht, bordi ka antar në të që duhet të jenë objekt hetimi, pra kemi një konflikt të pastër interesi. Në këto kushte, ne nuk po funksionojmë në një treg të lirë. Mbajtja e çmimeve të larta sipas konfindustrisë po nxit edhe më tej kontrabandën e naftës. Çmimet e larta të naftës po nxisin një fenomen që është shumë i rrezikshëm dhe që duhet hetuar menjëherë. Si barra e lartë fiskale, ashtu edhe çmimi ka nxitur kontrabandën, e cila llogaritet në disa qindra milion euro çdo vit në Shqipëri. Vendet e G7-s arritën një marrëveshje mjaft e rëndësishme për kufizimin e çmimit të naftës ruse, e cila ka dërguar sinjale nëpër tregje në mbajtjen e çmimit të stabilizuar dhe në ulje. Ndërkohë, Shqipëria prej 4 ditësh naftën e blen 3 deri në 8 lekë më shtrenjtë se vendet e rajonit. Bordi i transparencës është mbledhur ditën e sotme dhe ka ndryshuar çmimin e naftës nga i përcaktuar në mbledhjen e fundit. Çmimi i shitjes me pakicë i naftës vjet jo më shumë se 206 lek litri, ndërsa i shitjes me shumicë jo më shumë se 194 lek litër. Çmimi i shitjes me pakicë i benzinës vjet jo më shumë se 184 lek litri, ndërsa i shitjes me shumicë jo më shumë se 172 lek litër. Çmimi i shitjes me pakicë i nënproduktit gaz vjet 71 lek litri, me pakicë dhe i shitjes me shumicë 59 lek litër për automjetet. Çmimi i gazoilit për peshkim është vendosur 112 lek litër. Çmimet e saktuara nga bordi do të hyjnë në fushi në datën 6 dhjetor ora 18:00 dhe do të jenë të vlefshme deri në mbledhjen e ardhshme të bordit, ku do të pasqyrohen ndryshimet e çmimeve të shitjes. Shiu i ditëve të fundit ka nxjerrë në pa rrugët e degraduara brenda territorit të spitalit ton. Qytetarët jashtëkamerës shprehen se këto defekte mund të riparohen me një investim modest. Ju ftoj të ndjekim pamjet pa koment. Transporti dhe siguria e shpëndarjes së naftës është kthyer në një shqetësim botëror. Vendet e G7-s arritën në marrëveshje për kufizimin e vlerës së naftës ruse. Anijet transportuese të naftës që janë nisur të hënë nga portet ruse janë duke u përballur me një udhëtim të pasigurt. Sipas vendimit të javës së kaluar, kompanitë e sigurimit dhe ato të transportit të naftës do të lejohen të tregtojnë naftën ruse vetëm nëse ajo shitet me çmimin tavan prej 60 dollarësh. Shumica e kompanive të sigurimit janë me selinë në Evropë dhe në Britaninë e Madhe. Nafta ruse edhe tani shitej me një çmim rreth 65 dollarësh për fuqi, shumë më ulët se sa çmimi i tregut që të premten ishte 85.42 dollar për fuqi. Kufizimi i çmimit synon të shtojë presionin ekonomik mbi Rusinë dhe të zvogëlojë aftësinë e saj për të financuar luftën në Ukrainë. Rusia thotë se nuk do t'i përmbahet vendimit edhe nëse duhet të zvogëlojë prodhimin, ndërsa presidenti rus Putin paralajmëroi se vendimi do të ndëshkojë vendet e varfra.
Nëse vendosen kufizime artificiale të çmimeve të naftës ruse ose vendeve të tjera, kjo në mënyrë të pashmangshme do të përkeqësoj klimën e investimeve në sektorin global të energjisë, pra do të godas shtetet më të varfëra, tha presidenti rus Vladimir Putin. Rusia është eksportuesi i dytë më i madh në botën e naftës. Nafta ka qenë një nga burimet kryesore të fitimeve ruse që nga zbulimi i naftës dhe i gazit në Serbi pas luftës së dytë botërore. Kufizimi i çmimit do të rishikohet nga Bashkimi Evropian dhe G7-a çdo 2 muaj. Të nderuar teleshikues, ishte gjithçka e përgatitur. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë miropafshim.